vion tjetë ende e blokuar dhe ditën e sotme është duke u punuar për hapjen e saj dhe gjithashtu po punohet edhe në zonat të ndryshme për largimin e inerteve të cilat kanë vështirësuar qarkullimin e automjeteve. Do t'idhe me njërë në këto momente me kolegen Ervina Shehaj, e cila do t'na jap detaje më thellësishme. Ervina, mirëmëngjes, përshëndes. Mirëmëngjes, Eneida. Qarku i Gjirokastrës ditën e sotme është zgjuar me një gjendje më të stabilizuar, përveç se kemi temperatura tepër të ulta të motit, të cilat arrin në -2 gradë. Për sa i përket problematikave përgjatë përmbytjeve të ditëve të fundit, vazhdojnë që të jenë evidente në disa bashki të ndryshme të qarkut të Gjirokastrës. Në bashkinë Gjirokastër problem kemi lagjet e sipërme muzeale, si lagja Dunavata, po Manalat, ku po punohet për pastrimin e inerteve. Kemi rrugën e Çajupit, e cila është një tjetër problematik dhe është e paaksesueshme, ku po punohet, por njëkohësisht edhe në projën e Sopotit, në fshatin Lazarat, ku po punohet për largimin e inerteve. E ndërsa bashkitë më problematike janë ato të Këlcyrës, Tepelenës apo edhe Memaliajt. Por mos harrojmë edhe bashkinë Libohov, ku një pjesë e zonave rurale është përfshirë nga rreshtet e të borës gjatë ditës së djeshme dhe kemi probleme në disa fshatra ku po punohet për hapjen e rrugës nga ana e bashkisë së Libohovës, por kemi njëkohësisht edhe shkarje të dherave dhe është dhe pamundur për të kryer ndërhyrje për shkak se situata vazhdon të jetë e vështirë. Në bashkinë e Memaliajt kemi fshatin Memaliaj, ku kemi 5 banesa të cilat janë të izoluara për shkak të rrëshqitjes masive të dheut dhe pamundësisë për të ndërhyrë në këto momente nga bashkia e Memaliajt. Ndërkohë që kemi problematika në njësitë administrative, si është ajo e Luftinjës apo edhe në Krahas, ku dhe këtu kemi rrëshqitje masive dheu dhe ende nuk është ndërhyrë. Madje kemi dhe banesa të cilat rrezikohen. Bashkia e Përmetit është vetëm rruga e Çarçovës, e cila ka pasur një shkarje të trupit të saj, por që është e aksesueshme me një anë. Për sa i përket rrugës nacionale Gjirokastër Tepelen pra shkallës së Zezë, vazhdon të jetë problematike me shkarje masive të dheut dhe ku po punohet për pastrimin e saj, por që edhe kjo rrugë është e aksesueshme vetëm me një korsi deri në këto momente. Dalemi në bashkinë e Tepelenës, ku kemi problematika në akset rrugore si Salari, Nivic, Dukaj, Sinanaj, të cilat janë të paaksesueshme për shkak të rrëshqitjeve të vazhdueshme dhe prurjeve të shumta në këto akse rrugore. Njëkohësisht aksi Subash Hormov, rruga e vjetër, ka sigurisht edhe kjo rrëshqitje masive të dheut dhe po punohet, ndërkohë që dhe nga OSHE-ja kemi probleme për sa i përket shkëputjes energjisë elektrike, pothuajse në të gjitha zonat rurale të të gjitha bashkive të qarkut të Gjirokastrës. Një tjetër zonë rurale që është problematike është ajo e fshatit Malshov, ku janë evakuar 3 familje pasi ju rrezikohet banesa dhe pothuajse janë të pabanueshme pasi kemi një shkarje masive të dheut edhe në këtë zonë. Ndërkohë që familjarët ose familjet janë evakuar pranë të afërmve të tyre. Niveli i lumit të Vjos është 3.5 metër ditën e sotme. Për sa i përket qytetit të Gjirokastrës apo bashkisë të Gjirokastrës, ka zona problematike me rrëshqitje të mëdha dheu, siç është lagja Granis, ku kemi 15 banesa të cilat ishin pushtuar nga inerte të ndryshme. Kemi një pjesë të lagjes të Pazari i vjetër, që dhe kjo është problematike, por që nuk mund të kryhet ndërhyrje derisa të kemi një raport përfundimtar më saktë nga Instituti i Gjeologjisë se si do të kryhet ndërhyrja dhe kur do të kryhet dhe nëse këto banesa do të jenë të banueshme apo jo. Pra pritet ky raport përfundimtar për të parë edhe ndërhyrjen. Ndërkohë që nuk kemi një numër të saktë në fakt nga ana e prefekturës së Gjirokastrës se çfarë ka ndodhur konkretisht në këtë qytet, sa biznese janë dëmtuar apo edhe sa banesa kanë pësuar dëmtime apo mund jenë edhe të pabanueshme. Presim një raport edhe nga prefektura, ndoshta në ditët në vijim. Ndërkohë që në teren janë edhe grupet e konstatimit të dëmbeve, të cilat kanë shkuar në çdo biznes për të kryer vlerësimet për sa i përket dëmshpërblimeve që do të ndodhin në një moment të dytë. E qartë.